Po flitët zakonisht në vërtet, a përshë u bo zakonshme edhe kjo? Ashtu. Edhe puna e buksit. Unë sumë edhe me këtë. Po. Kemi këtu kujtim nushin, mësafirin tonë nga Lyra Fest. Sigurisht për Lyra Fest, keni të gjuhë, ja keni ndi emrin, ja keni ndi krismën, pasi që nuk është hera parë që organizohet, apo jo? Po, si vjetë është edicioni i 14, festival është të melu në vitin 2007. Po. Për këto 13 vitet kalume është mbajt vetëm për mbrëmjen e fëmijëve, si vjet po mendojmë me mbajt edhe mbrëmjen e të rinjve. Festivali do të marrë të shtunën, po për ndryshe jemi në fazën përfundimtare, konkursi është hap gjatë muajit shtator, për mbrëmjen e të rinjve e kemi hap bash pikërisht gjatë kohës së karantinës që kemi qenë gjatë muajit prill-maj. Po. Edhe interesimi ka qenë i mirë, jashtëzakonshëm. Konkursi është hapë pikërisht, zyrtarisht hapët për çdo vit gjatë muajit shtator, kanë ardhur këngë mjaft, tash veç jemi bogati. Është fjala për këngë originale, për këngë covera, të interpretume për artistat tjerë, apo qysh? Për mbrëmjen e fëmijëve, janë këngë të pa publikun, janë këngë të reja. Originale, do të thonë, autoriale. Janë 17 këngë që do të prezentohen, ka këngë prej kompozitorëve të ndryshëm, jo vetëm prej qyteteve të Kosovës, ka këngë nga Shqipëria. Është një numër i konsiderueshëm i fëmijëve, ka dhe debutues për fëmijëve, por ka edhe këngë të bukura, këngë të reja që kanë ardhur prej shumë qytete, jo vetëm prej Gjakovës, festivali është mbar kombëtar, ndërsa për mbrëmjen e të rinjve, dhe fëmijëve i paskim 17 këngë, 15 është për mbrëmjen e të rinjve. Mbrëmjen e të rinjve. Me qëllim sepse këtu do të këndohet live, edhe jemi munduar që më qenë më pak që me pas mundësi me u prezentu, sepse merë kohë pak. Pak ma tjepër se sa kjo pjesa e fëmijëve. Po. Dëmë thonë, edhe të rinjtë do t'jenë këngë originale, apo? Po. Jo, po mundë jenë kovera. Të rinjtë jenë kovera. Jenë kovera. Po, që ato se përmendë, dëmë thonë që ka kovera dhe ka këngë originale. Të rinjtë, a keni mendu pak, a ju ka ndiku puna e Covidit, dëmë thënë karantina, masat e Covidit, sielja, krejt ato, dëmë thënë a ka me pas në indikim në organizim? Po, sigurisht që po dhe tek ne ka ndiku. Nëse flasim për prurje, si vjetë kemi pas prurje edhe ma shumë, ndoshta për shkakun që edhe fëmijët edhe prindërit janë kujdes, po flasë për mbrëmjen e fëmijëve, ndërsa për të rriturit ka kohë që janë i numër i madh i të rinjve që do të këndojnë që ashtu themi kanë rezervu vendin ndoshta prej muajit maj. Ndërsa mbarvojtja festivalit, sigurisht që tash kemi pak ashtu problem me kohën, sepse jemi me këto masat të reja që kemi marrë, mirë për ne festivalin nuk do të amajmë sigur zakonisht gjatë mbrëmjes, do të amajmë gjatë orës, gjatë ditës, pra për orës një. Para se me mu bu kjo... Po, që të gjithë mi japë kohë pasaj pas përfundimin festivalit, edhe mu këthy në për shpijat veta. Ne tonën e kemi prezentu dhe një manual, duke ju përmbajt të gjitha regullave, pra gjatë gati së gjithë dit jemi të u prezentu që me u përkujdesë dhe prindëjt dhe fëmijët, festivalin nuk do të aketë atë, ndoshta atë gëzimin qysh e ka pasë për gjitha vit, por qëllimi jonë ka qenë që mes me anullu festivalin, me vazhdu me umajt festivali, fëmive mi apë një skenë të mërkullushme, përndryshe skena do të prezentohet të shtunën, do tjetë diçka marisi dhe nga skenografia e festivali, do tjetë pak ma modern në krasim me vitit e kalume. Pra e përmëndohemi mbajt këti far manuali me cilën ne duhet të mjohë përmbajt. Mirë, sigurisht do të ketë edhe kufizim të ullëcëve, sa njës janë në ullëcëve në... Po, publik nuk do të ketë publik. Aha, do tjetë veç transmitim. Do tjetë transmitim, edhe aty në sal janë 700 ullëcë që i ka sala Palatit Kulturës në Gjakovë. Me këto masat të reja, dhe në 30% në mund t'i paracjesim, pra mund t'i lojmë me hyjë prindrit dhe të gjithë prindrit edhe pjesa e fëmijët e kurit dhe pjesë marsit, do dhënë se cilit mi mund të ketë, mund të vi vetëm e prindrit e vetë, jenë masat, gjithdo të tretën rend është ku me ka dy ullë se prindrit, do dhënë, jenë marë masat. Do të ketë prezencë aty të shikuzve, do të ketë atmosfera, aplauzë dhe gjitha këto, pasi që i vynë ato një festivali, normalisht. E njëta gjo ka ndodhë gjatë provave generale, vjetë për vjetë, kur gjatë provave të gjithë prindrit jenë praniqëm dhe aty kryot një farë atmosfere. Ashtu një do tjetë. Shpesojmë që printi duar të rkisin edhe fëmive, jo veç fëmive dhe vetë. Pri përvojës, videve të kalume ka ndodhë kështut.
Ka ndodhur kështu që të gjithë prindërit kanë duar trukit edhe fëmijë të tjerë. Edhe fëmijë të tjerë. Nuk ka pas ndonjë. Sidomi me fëmijët e vet. Me thënë me fëmijë e më mirë. Kjo unë e konsideroj si fest. Ne për të gjithë fëmijët jemi tu kujdes si organizator që të gjithë fëmijët do të dalin të gëzueshëm. Është festivali Garus tash në një garë sigurisht që edhe mund të ketë pak natësi, mirë po Po një me, ajo në zëshën prind të kur nuk ju fiton fëmija ose diçka ku në ndodha, ju ka ndodhë në herë me pas probleme, dhe më thonë me thonë dikush, jo se fitoj fëmija e jam, e ka pas kongën më të mirë, jo kë, jo ashtu, me thonë dikush e di që pa tani ma herët në isha për i do prindve dhe akuza, se kur si fiton fëmija të një vinë dhe akuzat, jo ish me të njafshëm, jo ish me pare, jo ish ashtu. Zakonisht në një gorë ndodhë kjo. Na shpesh kur të shemë në futbol, e lidhi me... Mirë po, kjo ndodhë edhe në këtë drejtim, por ne jemi të kujdeshëm si organizator, përshkak se e vendosim një projektor aty, dhe juria është profesionale, vjetë për vjetë, juria voton drejt për drejt, me pik për së cilin vend, dhe ne organizatorët kujdesim nga aspekti unë vetë si profesionistim këtë drejtim kujdesim që fëmijët të kenë nga njëshmim. Pra, fëmijët të mos dalin duhur tha sepse ta janë të ndishëm, është një mosh e re dhe duhet kujdesim këtë aspekt. Mirë po... Mos dekurja ju unë. Ashtu, vendet para, dyta, treta votohen drejt për drejt dhe aty shihet gjithçka. Po, e keni të më thënë sigurisht edhe në regullë se mbas janë antarët e juris janë profesionista, në regullë që nëse një antarë juris ka një këngë, do më thënë që është në festival, mos me mujtë me votu për të, ose diçka sa ta janë edhe kompozitor, apo jo? Nuk ndodhë, nuk ndodhë. Në dhe nuk ka antarët juris që mundet me pas kongë aty? Asë njerë nuk ka ndodhë. Unë edhe vetë që jenë si autori kongë, asë njerë nuk me ndodhë kongë të mija në festival. Nuk ndodhë, ajo. Aqë ma tërë për dhe juria... Që është edhe konflikt interesi? Jo, ajo nuk ndodhë. Edhe juria janë profesionit vetëm janë përcaktum për këtë vit dhe nuk mundu me ndodhë që me qenë një... Na umurëm shumë me aspektin e garës, për një fanyre festivalit duhet jetë edhe si festival i muknash me kongë të reja, me ndëgju sa ma shumë kongë, me ardhë fmit aty, mi pa artistat e tjerë, këngëtarët e tjerë, mu lidhë me ta, me bashkëpunu në të ardhme, dhe nuk është kejtë qashtja të gara, pasi që edhe sotë me qenë edhe juria profesionale, dikush e ka një mendim tjetër, dikush një mendim tjetër, shia është gjithmonë diskutabile, kështu që nuk është edhe definitive nëse thuhet që dikush ka fitu, është maj miri në botë, ose maj miri ashtu, ka shumë raste, kur dikush edhe maherët e kemi pasë edhe raste në festivalit ndryshme dhe për të rritur, kur vendi parë, për shamun, nuk ka pasë shumë sukses edhe në publik, kurse vendi dytë, ose vendi tretë, ka pasë shumë ma shumë sukses edhe o bo ma hit, ka ndashtë ma shumë njerëz. Ajo që më kalon për shtypje këtë vit, të kjo mbrëmja dytë, që ka shumë të rinë, jenë një pjesë, 1% e madhe të rinjëve që do t'jenë të pranishëm festival, por që kanë marrë pjesë të matë vegjën në lyra fest, para 5-6 vitë, dhe tash jenë në rritë, dhe të njëtit po konkurojnë, po, me kovera po konkurojnë tash për mbramin live. Aha, do përdojnë edhe mbramja koverave do t'jetë garuse, apo ju? Dhaja do t'jetë garuse dhe do t'jetë live. Oke, shumë mirë. Dhe më thonë, do të këndojnë live, dhe më thonë jo playback, që është këndohet edhe në këtë pjesën e parë. Dhe më thonë, me 21 dhe me 22 nëntor janë këto gara e fëmijëve dhe gara e trimve, respektivisht. Pastaj, transmitimi do të bëtë në radio televizionin Duga Gjini. Me këtë rast, dua të shfizirasin të falendrit të gjithë mbështesës të festivalit. Një kërësisht edhe televizionin, kemi gjeni bashkëpunim shumë të mirë me radio televizionin Duga Gjini dhe për një me, kam vrejt një profesionalizm shumë të madhë në radio televizionin Duga Gjini. Falendrit. Po, në vjen shumë mirë. Mbështetës qenë ka dhe Komuna e Gjakovës, apo jo? Po, Drejtëria për Kulturë, Ministria Kulturës, është sponsor Spitali Fatin, është firma Hagis, edhe sponsor partner medial Duga Gjini. Me 5 dhe me 6 djetorë, pra shtunë dhe djelë është, në Radio Televizionin Duga Gjini do të transmitohet edhe Lyra Fest, kjo është pra plani, edhe festivalit do të prezentohet nga Abi, Albion Muagjiri dhe Paulina Nushi, pra nga kolegë tonë në Radio Televizionin Duga Gjini. Mirë, falënderit shumë, Lyra Fest ke viti i 14, a? 14. Viti 14. Dhe më thonë, a ka ndryshu diçka saj përket kongëve, kualitetit, gjatë gjitha këture viteve? Sigurisht që vrejt ndryshimi nga vitin vit, sidomos me produksionet,
Edhe shumë kualitative tash apo shumë kualitative vret vjet për vjet vret. Na kemi përmendur edhe më herët në emisionin ton kemi fol për këtë dukurinë që shumë fëmijë po flasin anglisht para se me fol shqip po flasin amerikanisht më mirë anglisht se shqip edhe pse janë në Kosovë. Edhe tash kjo është një fal kontrasti shumë i madh se patëm një suedez që jeton në Suedi që fol ke shumë mirë shqip. Edhe derisa ka fëmijë, unë kam parë fëmijë që janë në shkollë fillore dhe që nuk din shqip në vërtet edhe nuk kuptojnë mirë shqip, edhe pasi që ka ndikim shumë të madh për internetit edhe prej shkollës në vërtet nëse janë në shkollë private ku përdoret gjuha angleze, po deshta më pyet apo ka konkurim edhe me kongë në gjuhën angleze apo keni si kusht me pas edhe vetëm shqip sa i përket kongëve origjinale. Po, vitin e kaluar ka pas kombinim. Ka pas kanë qenë dy kongë që strofa është këndu shqip ndërsa refreni anglisht, ndërsa si vjet jo. Si vjet jo, këtë kongë të janë shqip. Okej, a ka qenë kjo kërkesë juaj apo ashtu kanë konkuru vet njerëz? Jo, asnjëherë nuk jam nën këtë drejtim, janë edhe kompozitorë dhe tekstshkruesi janë të lirë në këtë drejtim, edhe prindit edhe fëmijët. Mirë po ja që këtë vit kanë orë vetën shqip. Ok, mirë shumë, pra mundeni me pa me 5 edhe me 6 vjetur, pasi që sala nuk ka mundësi me umbush, të më thëmë bi 30% të kapacitetit, sala në Gjakov, me 5 dhe me 6 vjetur, pra të shumën dhe djelen, do të jetë Lyra Fest edhe në radio televizionin Duka Gjini. Kjo është pra Lyra Fest, për vitin arshëm, qysh mundë nëse tash sigurisht nëse dikush dënë me konkuru dhe ka hush për si vjetë, për vitin arshëm, sigurisht du tash me janis me menu për kongë, për autor, për komponim. Po, edhe koha tash më djetë, festivali zakonisht ma gjatë mujtë në nëntorë, të gjithë bashkëpunëtorët, po mënej, të gjithë kryusit e kongëve dinë që gjatë mujtë qëtatorë hapët konkursi, vlejnë dhe me 28-torë, nuk e kemi ndrua asë njerë, është njëta datë, njëta kohë, do në vjeshtë matë Lyra Festi. Gjithmonë në vjeshtë, pra edhe derin të torë, derin 28-torë, kanë mundësi njerëzit me, do më thonë, artistat, këngëtarët, me konkuru me këngët e tyre. Po si vetë është një ndushim, pra që kemi edhe pjesën e të rinjve që do të konkurojnë me 15 këngë janë kovera të të rinjve edhe 17 të fëmijve me këngë originale. Shumë falënderit edhe njerë. Falënderit. Që ishe në studio, dëshirojmë me shku mirë festivali edhe mos me ndodhë në isen saj për këtë Covidit mu mbyllë alo edhe me mu ndalu aktivitetet këpëtorore. Po shpresojmë edhe jemi përgatit në këtë drejtim, ndodhë që të mos ke kofizime dhe i qëtume. Apo ka problem me, po se sot e patëm i pytje interesante në Facebook, thashtë pësë edhe ty, apo ka problem me ndodhë nga Qymyri në Gjakov? Në më thënë ndotit ajrit, kështu, që shëndërën puna me ajrë gjatë dimrit? Jo, Gjakov nuk ka problem me ndotit ajrit, nuk më vrejt në ajrën, edhe pse nuk jem këtë kohë në Gjakov, mirë po nuk ka problem. Mirë se ne kemi bo pytin, a du të ndalohet Qymyri për ngroje në Facebook, ku jemi edhe live, normalisht gjatë tërë emisionit tonë, dhe pyetja ka qenë, a duhet të ndalohet Qymyri për ngroje? Fillimisht kanë qenë 75% persona që kanë thonë po, pastaj 76% kanë thonë po, e tash ko ka rritë në 77%. Dhe më thonë, prej 533 personave që kanë votu, 410 kanë thonë që duhet të ndalohet Qymyri, këta që kanë thonë jo, sigurisht se ndoshta dhe ngrohen me Qymyri dhe nuk kanë zgjidhje tjetër, pasi Qymyri është edhe lënda e parë më e lirë për ngroje. Ky është kujtim nushi nga Lyra Fest, na dolëm edhe në tema tjera, po kemi qef që tu ka njerë me i përzi temat edhe falenderit shumë edhe shikus të dashtën që na përcodhët, falenderit shumë edhe njerë për prezentat.